cila mendoj se jetë. do të jetë ndeshja më e vështirë për kombëtaren tonë. Mes asaj që kemi sonte në mbrëmje, në orën edhe një herë në 9:15 fillon ndeshja. 22:45, klan kuqezi fillon 20:10, ëh. 20:10. Ndërsa tjetra do të fillojë të hënën, do të jemi në orën 19 starton, 18:30 fillojmë me klan kuqezi. Cila mes për ndeshja do të jetë më e vështira për ne, si mendon? Mendoj që nuk në skalën e Suedis. Ëh, shiko, Kili vjen nuk është më skuadra e disa viteve përpara, është një skuadër që ka emri më i njohur është Alexis Sanchez, luan me Aslanin tek Interi, po që është në përfundim, në perëndim të karrierës së tij. Kështu që dikur para ca vitesh ka qenë një skuadër që rivalizonte fort me gjithë gigantët e futbollit botror, për momentin nuk e shoh tjet në nivel, por gjithsesi futbolli latin i shpejt, teknik edhe ndoshta këtu duhet që të provojë veten në skuadra jonë pra. Suedia është skuadër tjetër, nuk është teknike, por është fizike. Kryesisht me skuadrat me fizicitet Shqipëria ka vuajtur pak në të kaluarën, por e kemi parë si Poloninë dhe si Çekin, kemi arritur të i përballojmë dhe të i mundim, siç e treguan dhe kualifikuesit. Pra kjo tregon që ne kemi arritur të ndryshojmë sjelljen tonë ndaj kundërshtarëve të tillë. I shoh të barabarta në të dyja kuptimet, sepse si në Itali në Parma, ashtu edhe në Stockholm, është një numër i jashtëzakonshëm shqiptarësh që mezi po e pret këtë ndeshje dhe që kanë blerë bileta për të qenë prezant. Sigur, po jo vetëm ata që janë në stadion. Unë mendoj që Suedia do të jetë më e vështirë, Suedia do të jetë më e vështirë sepse është skuadër vendase. Ndërsa Kili luan si neve, luan jashtë, pra luan në Itali dhe nuk është se do ketë. Do shohim sot edhe të hënën. Ndërkohë, për gati pas 2 orësh, ti do të jesh vetë në transmetim në programin Kuqezi në ekranin e televizionit Klan, pikërisht për të komentuar përpara këtë ndeshje. Të gjitha informacionet do t'i kemi aty. Lidhje direkte nga Parma. Lidhje direkte fantastike, më bëj vetëm një parashikim. Sa del sot Shqipëri i Kili? Sot Shqipëri i Kili 2-1 fiton Shqipëria, me Suedin 1-1. 2-1 me Kilin fiton Shqipëria, me Suedin barazim. Në rregull jemi. Në rregull. Prap mira është. Uroj më të mira sigurisht për Shqipërinë. Njerëz sepse duam që vërtet ata të fitojnë. Bëj edhe një parashikim. Më të mirë të tyre. To edhe ti. Do shoh Kilin dhe do parashikoj Suedin. Do shoh pak në situatë Shqipëria dhe më pas je më saktë tek ai i dyti.